Bashkimi i Prizrenit ka arritur të shënoj fitoren e parë si mysafir në gara ndërkombëtare duke mposhtur Lëvçenin në Cetinje. Ekipi drejtuar nga Petar Miović ka arritur të shënoj fitoren e dytë në grupin B të Ligës Ballkanike dhe kështu ka lënë vendasit pa fitore në këtë grup. Bashkimi fitoi me 9 pikë epërsi, 75-66, derisa më efikasi në ndeshje ka qenë Granit Trugova me 20 pikë të shënuara. Ati ti ndimuan edhe Amerikanët Tay Waller me 16 pikë dhe Terren Buzzi me 17, si dhe gërtishima me double-double për 10 pikëve e 10 kërcimeve. Sreten Knezevic dhe Petar Jovanovic kanë qenë më efikasë të vendasin me 12 përkatsisht një pikë të shënuara. Pas kësaj fitore e bashkimi me leadershipin e përkëshëm të grupit me 2 fitore e 2 humbje, derisa lovë që betet i fundit me 3 humbje të registruara. Basketbolistët e pejës dhe të dali në parket sonte për të treguar forcën në përbalje nda i Levskit. Kjo të të jetë ndeshja e tret e pejës në këtë stinor të Ligës Balkanike, dërsa deri më tani ka registruar një fitore dhe një humbje. Në anën tjetër, Levski është ekipi vetëm pa humbje në grupin bë dhe kjo do të jetë një motiv shtes për verdhe e drituar nga Brani Mirpavic për të ashkaktuar humbje në parë bulgarëve. Deshja njës në ora 19.30 dhe do të transmitohet drejt, drejt në radio 21 pe jashtë e pampushtë në Karagax këtë sinor në të gjitha garat.